Për herë të parë në Kosovë ka filluar vaksinimi vajzave me vaksinën kundër kancerit të qafës së mitrës. Ekipet e vaksinimit sot në Gjakov kanë filluar me nxënësit e moshës 11 vjeçare në shkollën Mazlom Kopuska. Kryeinfermierja e qendrës së vaksinimit Makfirete Berisha tha se krahas kësaj është bërë edhe vaksinimi i rregullt. Sot kemi fillu për herë të parë me këtë vaksin, procesin që shkon shumë në regull, jemi në shkollën në fillore Mazlom Kopuska. Nuk është vaksinimi vetëm me këtë vaksin, po sot jemi me vaksinim edhe të regull, të më thonë vaksinën kundër polimiolitit, difteris, tetanusit dhe vaksinën e humona papiloma virusit. Nuk patëm ndonjë rast, gjithçka shkoi në regull, nuk patëm as refuzime, përveç 2-3 që nuk kanë qenë gjendit mirë shëndetësor, dhe më thonë me grip. Kjo vaksin është mjaft e rëndësishme për shëndetin e vajzave, duke ofruar një mbrojtje efektive kundër kancerit të qafës së mitrës, shtoi kryeinfermierja. Kjo vaksin ka efekte shumë të mira, ka një mbrojtje nga 4 llojet të tipit të kancerit të qafës së mitrës, nuk ka efekte të padëshirueshme si çdo vaksin tjetër, mbrenda 24 orëve mund të ketë temperaturë apo ajtje të dorës. Vaksinimi do të bëhet në të gjitha shkollat e komunës së Gjakovës.